Tashëtutje konsumatorët kanë edhe një vend më shumë për të bërë blerjet e tyre. QTA Market ka hapur pikën e 10 me radhë me lokacion në Mazgit. Sot është bërë hapja e pikës së 10, këtu në lokacionin Mazgit të Milosheves. Si pas kërkesës që kemi pas për konsumatorëve, që të hapim të bëjmë shtrirën e marketet të tjera në për regionet tjera, kemi vendos edhe këtë pikë me hapë në këtë lokacion Mazgit. Me të prerë shiriti në hyrje, hapja u zyrtarizua e konsumatorët filluan të mbushnin qeset e tyre. E kërkesat e mëdha të konsumatorëve kanë bërë që QTA të zgjeroj rrjetin e shtrirjes së tyre. Ndërkaq, me hapjen e kësaj pike, ky biznes u ka ofruar edhe shumë vende pune banorëve të asaj ane. Ne operojmë çdo vend ku e hapim marketin, operojmë me punëtorë të asaj rrethinës. Për shembull, këtë lokacion në Mazgjet i kemi arë afro për momentin 30 punëtorë dhe janë këtë kësaj rrethinës. Konsumatorët do të kenë mundësin që çdo ditë të javës të shërbejnë në QTA Market me produkte vendore e ato ndërkombëtare.